Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të Televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do debatojmë për shëndetësinë. Si zakonisht për probleme, sepse shikues të nderuar dihet fatkeqësisht shumë pak ka të arritura nga kjo ministri, duke ditë sa problemet i ka. Shkas është edhe paralajmërimi i protestave të sindikalistëve të shëndetësisë për shumë gjëra probleme që është duke shkaktuar kjo ministri. Shikues të nderuar, duhet ju tregoj se ka qenë i ftuar edhe ministri i shëndetësisë, i cili në momentin e fundit, pra një ditë më vonë, më tha se jam smur, por nuk e dërgoj edhe askënd nga Ministria e Shëndetësisë që të ballafaqohet me sindikalista, gazetar, deputet dhe pra përfaqësues të cilët merren me këtë. Mysafirët të sonëtëm në emisionin Puls të ftuar janë Time Kadria, deputete në Parlamentin e Kosovës dhe antare Komisionit për Shëndetësi dhe Miqenie Sociale. Mirëmbrëma, deputete. Mirëmbrëma, Xhemal Selmani, kryesindikalist i QKUK-s. Mirëmbrëma, zotë Selmani. Mirëmbrëma. Saranda Rama, kolege nga Koaditore, e cila merret ekskluzivisht me shëndetësi. Mirëmbrëma, Saranda. Mirëmbrëma. Dhe Blerim Syla, kryetar i Federatës Sindikale të Shëndetësisë pranë në nivel vendi. Mirëmbrëma, zotë Blerim. Mirëmbrëma, mirë se gjithë. Po e shihni që nuk erdhi ministri të ballafaqohet me juve. Pse ndodh kjo? Pse? Për mua është e pakuptueshëm pse në një debat të tillë ku ka përfaqësues edhe nga Kuvendi i Kosovës po dhe nga sindikatat e shëndetësisë dhe një gazetore e cila merret ekskluzivisht me temat e shëndetësisë, ministri nuk ka sot që të ballafaqohet. Ne e kuptojmë se ministri është i ri në këtë pozicion dhe ende s'ka kaluar 3 muaj punës, kështu që ne nuk e kemi pas ndërmend ta sulmojmë sepse gjithë kjo rrëmuj që është shkaktuar në shëndetësi nuk është pasojë e këtij ministri të aktual. Pajtohemi dhe... se edhe para lajmërimit disa protesta ka bërë ndoshta që këto kushtet të cilat kanë pas me plotësu nuk di se si është përgjigjur. Megjithatë këtu kishte një ballafaqim dhe ndoshta këto gjithë ajo që ka ishë debatu sonte në këtë emision, ministrit i kishë shërby për punën e me të tjeshme në institucionet të cilën ajo dheqë. Para se të kalujem me ju, zonja deputete, zoti Selmani, po ju shohëm shpesh në media, jeni duke kritikuar Ministrinë e Shëndetësisë për vendime, për menaxhim jo të mirë, kjo vlen edhe për juve, zoti Syla, rasti është këthemi konkretisht për ke kritikuar për spitalin, hapin e spitalit privat në brenda që ku kës, implementimi kontratës dhe shumë gjëra tjera të cilat nuk është duke i bërë. Realisht, ne kem bajt një mbledhje par dje në këshillin drejtues të seksionit sindikal qendrës klinike universitare, në cilët janë marrë disa vendime. Këto vendime të dalura nga Këshilli drejtues ke marrë vendim që ne të parashtrojmë këto kërkesa. Cilat? Ruajtjen e autonomisë territoriale të institucioneve publike në raport me institucionet private, implementimin e kontratës kolektive sektoriale, të cilën veç e kemë, por duhet të harmonizohet, dhe kërkesat për ngritje pagash, e cila del nga premtimi publik i bërë të politikajve tonë, ka qenë 25, 30, 22, 25%. Ne kem kërkuar dhe vazhdojmë të kërkujmë këtë rritje pagash, sepse premtimi elektoral është kontratë publike me popullin, gjithësisht me votuese. Po. Dhe nuk mund të te kalojnë bashkë letë e t'ju thuhet popullit se ne ja u kem dhonë këtë premtim, e sot për e shkelim ose ju kem rajt gjatë fëshatës elektorale. Qa i bjen kjo gjim, a ju kanë rajt a ju? Sigurisht që po, po ne kemi o kërku me ngullëm. Këthejmi tek prunat, kërkesën kryesore. Kërkesa kryesore e jolja është që të ruhet autonomia teritoriale e institucioneve publike. Në rastin konkret e Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, ku duan të afusin spitalin e ashtu quajtur Amerikan, i cili është shoqat biznismenash turko-shqiptaro-kosovar dhe mënyrë të paligjshme kanë marrë edhe kanë bërë një kontratë gjithsesi edhe i vendim i ish kryeministrit i cili në emër të partneritetit publiko-privat i kalon me ndërtu një spital mrena territorit të QKUK-s dhe sot vim për para këtyre dilemave, vin para dilemave sepse ne i kemë të kjartë apo vin vetë pushtetarët,
sepse janë në kundërshtim edhe me ligjet në fuqi, me udhëzimin administrativ 8/2007, e cili e përcakton qartë distancën mes institucioneve publike dhe institucioneve private, ajo distancë dikur ka qenë 5 km, tash është 1.5 km. Edhe kjo gati u hiq, por nuk... Dhe këte, me presionet mëja të ministri i ri, cili si ka mbush 3 muaj ditë, si u shta edhe zënja deputete, po mundohen ta heqin këtë udhëzim administrativ. Kjo është në kundërshtim me motivacionin, sepse motivacioni fillimisht ka qenë për ndërtimin e një kardiokirurgjie, e cila do e kishte kursy popullatën tonë, gjithsesi evazionin fiskal të shtetit tonë, do e kishte ndihmu popullatës tonë në nevojë për intervenimet kardiokirurgjike, por është shumë mirë e precizuar dhe saktësuar me numrin 603 të marrëdhënieve detyrimore, që në kontratën me Komunën e Prishtinës nuk guxon të ndrohet qira dhënësi dhe gjithsesi qira marrësi. Këtu ka kalu dorë më dorë dhere të shoqëria Alba Univers. Se gjithë këtë presion, Gjemal? Kush është mrapa këtyre gjërë? Unë po mendoj gjithësisht këta që e bëjnë presionin në politikaj tërë, thirën në emnin e ambasadës amerikane, thirën në emnin e Edi Ramës, thirën në emnin e Sali Berishës, dhe... Për hapin e këti spitali. Po, unë iftoj gjithë këta që i përmena të deklarohen. Unë, asesi nuk besoj që ambasada amerikane është pro gjithësisht kundër interesave të punojnësve CKUK-s dhe interesave të popullit, sepse kjo direkt i cënon interesat edhe të punojnësve CKUK-s edhe të popullit. Do të këthejmë i gjemë prapë, zëti Syla. Ndëgjuam që e kemi një problemin, shumë probleme, një ndërta është edhe kjo pron e kontestuar e me një kontrat nga Kuvendi Komunal për Partneritet me një vendim të Kryeministrit, por është shumë diskutabile e tash. Po më lejo një përit publiku dhe të punëtorëve shëndetësorë që shprej në shenjë revolte mos arjen e Ministrit apo dikuj nga Ministria. Kjo më smirti të regonë se këta zotni të kësaj qeverije me siguri po kërkojnë teloshe, protesta, greva për mund me bisedu, sindikatat kërkon të kundërtim, kërkon të bisedohet të debatohet si në misionësit të tjilë, dhe më thonë këta po ikin problemet, po duke rështu dhe një problem. Ju kini qenë dëshmitar që në kohën e fundit i kem tërhek një kohë e patën pëzëllu këtë vendimin për rritin e pagave 25% për hirë të situatës, migrimit e tjera tjera dhe kem lonë hapsin të bisedimeve. Mirë po tu i lëshu këta, këta si duke të potrimrohen e po parasite në opinion të paprekshëm. Dhe në kuadrë të soj, takës i kem ka haru pëthuaj që këto kërkesa. Besëm një, une po i drejtojnë popullatës, këto kërkesa nuk në atakojnë vesh neve. Spitoni Amerikan, për cilën flitet, që o flitet dhe disë një ko, është skandal në vete. Neve kemi pritë që në mund në prillë, fillojnë ligjin bi sigurimin shëndetësore. Dhe e ligjë, prepo se supozohet që të imbledhë dikun ka 90 milion euro. Muni me morë me mamë, se kërëth ti spitoni, kemi indikacione, pse më smik të regu popri, që do të ndërtojnë edhe dy spitali tjera, private. Dhe kjo 90 milion, mandej, do të shkon në duart e qytetëve kompanime, konsorciume. Dhe në vazhdim e kësoj, ne kemi presionet paporme, dhe kemi dy problemet themelore. Një këto, dy të shantajin doj mjekve. Dhe unë e këmë bërë dhe një pyqe po bëj hoptës. Mirë më zëtë një, a bashtu shantajhu, kini mi arri qëllimeve juja teknokrate. Ky shtet o ka funksion vetëm me oligarki. Dhe është shumë e vërtet që a tha kolega. Unë personalisht këmë pas edhe telefonata, edhe nga Shqipëria, dhe i kësha lutë ata nga Shqipëria, që mos nga përgjim, punëton. Nale me vetëm, prit. Po, po. Do të thotë, këmë pas telefonata, këmë pas telefonata të takohemi. Zërtarve të lartë. Nuk janë zërtarë të lartë, po janë menagjera si duke të atjen Shqipëni nga spitali Amerikan. Dhe është një vërtet që spitali Amerikan atje o ka ju dështojnë dhe tash protentojnë të futën këtu, brenda. O shumë e vërtet që është keqë përdur, apo përdur nuk i dile të deklarohen vetë. Edhe emni i kryeministit Shqipëris, edhe ish kryeministit, edhe vojzës të ish kryeministit, edhe ish kryeministit të Kosovës, Hashim Thoshit, edhe emri i kryeministit aktual, sepse me një moment kër ne kërën kërku nga ministri, mu përveket që nuk është dikush ministrisht, për qëka është kjo puna, në kanë thonë kështu, dhe le dolin e të dementojnë, kjo i ten kanëm kompetencën tona nga së është vendim, ndëzhëm. Jo është do vendim, është legjitim. Kjo vendim qëfor është,
i ish kryeministit apo kujt do të qoftë është komplet jo legjitim. Dhe neve jemi hazër të ballafaqohemi. Andaj unë po duam apelu dhe të popullit. Kjo protest, normalisht janë kërkesat e organizatës sindikore që kërkojnë që përkojnë edhe ne. Mirë por në besoni që kemi arru, sepse është ka i kanuset, që tash këto objekte mërëna që i kemi. Mirë e ke që i kryin 90% shërbimet popullatës, një ditë kom frigën se të të kthejen në objekte ku mund nështë nesër edhe disa refugjat të ishti mërëna. Saranda, keni shkruar shumë, kam lexuar shkrimet e juaja i krisht për këtë çështje. Dhe keni pas shumë akter. Si e sheni gjithë këtë? Kthehemi pak tek objekti, po edhe tek, siç po e quajnë, publiko-privat këtë vendim që ka marrë kryeministri. Në fakt, koha ditore për herë të parë kur ka shkruar këtë problematik, po flasim tash kur u reaktualizu, është në gusht këtij viti, po nuk ka pas ndoshta as sindikata nuk ka qenë aq aktive atëherë të merret me problemin e vetë. Jo, sindikata ka qenë aktive atëherë, më fal. Po duna me të shpjeguar se sindikata binim motra meme, po ta motra drejtë ginekologjisë, ku i hop themelët aty e ka thënë komën kur kem dolën në protestu. Edhe nuk është korrekt më thonë çka çit. Sindikata ka qenë aktive ditë të sport. Mirë. Sa për informat, kjo jo dëmand. Jo, unë po flas për periudhën kur kam shkruar për herë të parë në gusht, nuk e di çe keni reaguar. Po se ka pas protesta më herët. Po, ajo është më e vjetër. Problemi është se që ku ka është duke rrethute spital, nga spitalet private dhe nuk është problemi vetëm, vetëm autonomia e që ku kës, po edhe prona që nuk janë afer që ku kës edhe që nuk e te i kalojnë në rezën 1.5 km, unë e kam informata që shumë spitale të cilat janë aktualisht në Kosovë, por edhe pritët që dhëtë vinë, janë duke shikuar prona afer që ku kës që të vendosen. Kjo është një problemi madhë dhe unë po du me pasi rasi që bëhet në kohën kur pritën sigurimet shëndetësore. Unë e pajtona me Zotin Syla, kur thotë që një pjesë e mirë e fondit ka më shku në këto spitale private. Po është një arsye që, që ku këja, në fakt, edhe mund vjen keqë, nuk është sa dikush prej Ministrisë Shëndetësisë. Si do mes ministri nuk është? Si do mes ministri, përshkak që unë e kom bisedu këtë që ishtë edhe ma herit me ministrin edhe do doja që edhe sot publikisht të shprej ministri. Ministri thotë që... Qëka e këtë ministri? Ministri ka thonë që nuk ka kompetenca ashtu si që ne mendojmë. Ka thonë që është një vendim i qeverisë. Personalisht, në fakt, unë e kam vetë personalisht që a mendonë. A i ka thonë që unë nuk pajtona. Personalisht, nëse pyetet ministri, a i ka thonë që nuk pajtona që një spital privat të ndërtohet në afërsitë të QKUK-s. Me gjithat, duhet të shikohet në regull, na pe kuptoj ministrin që i ka ardhë një lëndë e gatshme udhëzimi administrativ, draft udhëzimi, në fakt, i ka ardhë i gatshëm nga ministri, ish ministri Ferida Gani. Me gjithat, tashti nuk ka përgjithësi ma ish ministri. Është në domenin e ministrin e ri, ata hjeka po nuk ta hjeka. Me gjithat, këtë publikisht ma ka thënë personalisht që këtë ozim nuk do ta hek. Por tash pyetja shtrohet kështu, nëse i lejohet spitalit amerikan, a duhet i lejohet edhe gjithë spitaleve tjera pasi që edhe pse është ozimi administrativ, ajo ozim deputetet pak për juve kjo, nëse i lejohet spitalit amerikan, a duhet i lejohet edhe spitaleve tjera private, edhe pse tash është kjo ozim administrativ? Po, unë kom holumtu dhe në vendet e rajonet edhe më ka interesu kjo largësia... Si është në vendet e rajonet, deputete? Largësia e institucioneve private nga institucionet publike në vendet e rajonet është konkretisht si që është tash e regullumën në Kosovë, dhe më thonë 1.5, largësia nuk lejohet institucion privat të ndërtohet në afërsit të institucioneve publike. Mirë po, për mua është e pak kuptim tash pse kjo. Ne jemi për barabarësi të sistemit publik dhe privat, po jo të shkelin krejt ligjet edhe normat ligjore. Për shembull, pse bashkë në afërsi të një institucioni shëndetësor ku ka hapësira të mjaftueshme? Nëse lejohet në fakt ashtu siç po pretendojnë dhe siç po deklarojnë ndërtuar destinimi. Dhe destinimi nuk mundesh po. Është rregullimi i pacientëve më i lehtë. Kjo është, kjo është rregullimi më i lehtë. Nuk mundesh ti me ndalu edhe institucioneve të tjera private për me ardhe me rrethu institucionin publik ose qendrën klinike universitare në këtë rast. Nëse një institucion bartet për një objekti në një objekt tjetër, ka rregulla që duhet të lajmërohen në Ministrinë e Shëndetësisë dhe të fillojë riaplikimi për licencim dhe normal të merr licencën për
ato shërbimet të cilat ai ka. Po vetë ai e ka vendimin për qendër kardioke. Po po, jo, si, ai si, duhet ta ndron. Si. I anulon. Ashtu, nëse fillohet në ti shikosh, ti shohim ligjin, nuk është fal gjë. Jo, më shpore bën me dije edhe po. Vetëm pak gjë, tash do ta shpjegoj ti rreth. Problemi i destinimit dihet, është i qartë ajo. Edhe nuk kemi shkam me shef, pse po bëhet këtë kohë. Shumë i thjeshtë është. Ti nuk e ke listën e shërbimeve për sistemin publik, ti çmimur nuk e ke. Edhe si duket ka njerëz të paguar brenda Ministrisë së Energjisë atje, që të bëhet një çmimore jo e favorshme për sistemin publik, po do të thonë më bukvalisht, kom ata që të çmim, një që spitalin amerikan edhe një si shërbimin publik, edhe ata që janë shëm, e kanë sigurimin shëndetësor, me çet kartel, ofër QKK-s, sot e mrisë çetëm e shënë gjinekologi të thasë që për një ma bukë të lejë dhe pora shkujnë, më falë. Në qeshtë në edhe të qërshja e legitimitetit të ti shpitali edhe pronsis, dhe gjëmë, ka shumë problem këtë vanë. Unë personalisht do të mirë me këto adhë që si ndikohet, dhe shkujnë dhe gjykohet atë matë njërëta. Kush është pronor? Kush është themelus? A dhine ju kush është themelus i Qikukës? Kuvendi. Qili kuvend? I Kosovës për para. Ja tërshën. Pse kanë ndru këtë destinacioni? Ta me ko kanë punu? Ta shëllujnë mshirë qeverisë. Edhe ndrojnë tash edhe uzime administrative, po një ditë kam ndarë edhe me një uzime qeter që në s'kene me posë kur gjotë tonë. Andaj, o shkoha fundit që të mirë dikush jo i dikish më mirë. Me gjithat, unë zdo pajtuosha me Zotin Sylla kur thëtë për qmimoren, për cilën po thëtë për Ministrinë në Shëndetësisë, ne kemi pasë në koha ditore, kemi pasë një raport para 2-3 jave ashtu, edhe Ministria e Shëndetësisë i ka udhëzu që ku u kënë që të bajnë qmimore për cilën klinik, për cilën shërbim. Disa qmimore të cilat i kemi siguru dhe janë emrat e drejtarve të klinikave dhe shefave të reparteve, qmimoret e shërbimit aktual për cilat po planifikon që KUK-ja minor mu janë shumë fishme të larta se qmimet aktuale në privat. Kështu të azem shërbimet e radiologjisë. Këtë po thëmë une, duhet më pajtu me mu. Është pjesë e që KUK-ës, është që KUK-ja të bën vetë. Kanë qitë një qmim shumë atë nëjë, po që KUK-ja të bën vetë. Jo, se banë që kërë kërë edhe. Në fakt, unë i kam në nëshkrimet, unë i kam në nëshkrimet. Asë një drejtarë me vënu që mi mërët në bozat vetë. Unë jam e gaqë me dhe... Pa direktiva, po thone? Direktiva t'i mera, tëra është me ABC-s. Në fakt, Zoti Sylla nuk e dinë se e keni ledzu të eksin e kojës ditore, në veç anti kanë qenë që mi mërët e klinikës radiologjisë, një CT e cila aktualisht... E kënë kundërshtu atë punë edhe ne kushton 25 euro, do të bëhet 150 euro, ndërsa në privat kushton 50 euro. Jo, një rezonans është e. Jo, CT. Jo, CT. E gjithë dhe të shë. Nuk përshon këto, po ju pa vërtetunet. Vetëm, Mag, të fletë si cili. Po më intereson për kontratë shumë shkurt, pas ta këthemi të këtema e dytë. Qka dëshet të tregoni kontrata ku shkilet? Kontrata e bërë në Komunës Prishtinës, gjithësështë, Kryeshefit Ekzekutiv të atëhershëm, me datën 30.12.2005, nga zëtni Sami Hamiti, është e lidhën mes Fatmir Dalladakut, i cili ka qenë pronar i ndërmarrjes të autorizuar qendrës dhe që ka ndodhë gjë? SHPK. Kjo kontrat e ka vlerën, gjithësisht është e vlefshme për 10 vjetë. Kësoj kontrate i s'ka dënë fati me 30.12.2015. Kjo kontrat, si pas motivacionit saj, është e lidhur edhe i herëthash për nëllë evazionin fiskal dhe është e destinuar për qendër kardiokirurgjike. Dhe askon në këtë kontrat nuk shkruan që mund të ndryshojt destinacionit. Dhe qka ka ndodhë? Kjo kontrat, më vonë, është gjithësisht i ka kaluar, është bo transakcioni tek e Kremluka, i cili realisht e ka marë me nënë qera, sepse qera marë se parë është Fatmir Dalladaku. Me nënë qera ja ka lëshru, ose ka bo disa transakcione dhe më në fund ja ka dhonë SHPK Alp Univers. E që ka thëtë kontrata? Shumë shkurt gjem, a ka të drejt të... Kjo kontrat nuk ka të drejt të ndrohet destinacioni, dhe të thonë një dy shkelje, ndrimi destinimet nga qendra kardiologjike, gjithësisht kardiokirurgjike, në spitalit përgjithshëm është njëra shkelje. Shkelja e dytë është ndryshimi nga qeramorsi i parë në qeramorsi 2-3. Sepse ne në 603 i mardhinjeve detyrimore nuk e lejon këte në qofë se nuk është të precizuar në kontratë.
gjithsesht që ramorsi i parë nuk ka të drejt të japë me nën qera të qeramorsi tjerë, si pas në edhe 603 të mardhenjëve detyrimore. Po. Dhe këte e kundërshton edhe udhëzimi administrativ, kjo udhëzim administrativ ka ekzistuar dhe atëherë, distanca nga institucionin publik, institucionin privat, prej 1.5 km, nuk është respektu, është marrë një vendim i kryeministrit të atëhershëm për nëmën të ligjit mbi partneritetin publiko-privat, i cili partneritet nuk e shef edhe partneritetin si të tilë qëfar është bërë kë, po. Sepse partneritetin publiko-privat mendohet për shërbimet cilat ne nuk mund dhe nuk din të ofrojmë, dhe ai partneritet të vendoset me institucionet aktuale dhe jo të krijohen institucionet tjera në territorin e institucionet publik. Faleminderit. Shikues të nderuar, shkojmë një blok marketingu dhe kthehemi në studio pas pak. Shikues të nderuar, jemi duke biseduar për problemet në shëndetësi. Pas këtij bloku të marketingu, kthehemi prapë në studio ku jemi mund të themi për uzurpimin e pronës, apo mund të themi për vendime jo ligjore, si që thojnë panelistë këtu në studio. Sarond, shumë shkurt e kemi edhe nga 2 minuta se cili për këtë qështje. Keni diçka të shtoni për qështjen e këtyne pronave të kontestuara? Në fakt, deshta mu lidh me vendimin e zotrit Hashim Toaci, i cili që në fakt e lejon ndërtimin e pronës e spitaleve private në obërtë që ku kësë, ta themi ashtu. Janë disa vendime para prake, zotit ta që e kanë nënshkru këtë vendim me 3.9.2009, nëse zga bëj, në 2009, ashtu, në fakt 25.6.2009, po janë vendime edhe të zotit ta që të ma parëshëm, edhe të zotit ish kryeministrit, Agim Qeku, të cilët e ndalojnë. Edhe unë besoj që zotit Hashim ta që ish dashmi asjaru krejt opinionit publik, pse e kanë nënshkru, pse e kanë ndru edhe vendimin e vetë, pse e ka ra pishma në vendimit vetë. Dashta, shumë shkurt edhe një qeshtje tjetër më lidh, kontrata për këtë spital është bënë 2005, atër nuk ka pas kardiokirurgji publike. Në fakt, endë nuk është funksionale kardiokirurgia, me gjithat, atëhere është bërë që truhet bugjeti i shtetit, që mos shkojnë pacientat jashtë vendit, po i njëti fond të jepet një spitali i cili do t'i kryen të ato shërbime, por ka qenë edhe pjesa ku pacientet do trajtohen falas. Për 9 vite, asë një pacient nuk është trajtuar. Dhe tashti mu më interesan, a do të merë dikush mosa përgjithësi, se nuk është implementu kjo kontrata. Nuk është implementu kontrata, dhe mendoj që Komuna e Prishtinës dhe duaj të kërkën të nëse, sepse si pas ligjeve në fuqinë nëse kontrata nuk respektohet, ka të drejt të... Kuvendi komunal të anulej. Të anulej. Zëti Sula, keni diçka të shtoni? Po, kom të shtoni, sepse duhet me qenë me opinionin shumë korrekt. Ne, momentet, kom paskoj, me mimorë me këtë problematikë, po duhet të njëftoj opinionin që unë, personalisht, kryetori Federatës, kom kërku edhe me shkrim nga Zoti Shpenda Meti, shkrim nga Kryeministri, nga Ministri Shëndetësis, nga Komisioni Parlamentar për Shëndetësi dhe Punë dhe Misioni Sociale, nga Krye Parlamentari dhe para 3 dite kom kërku edhe nga Zonja Presidente. Nga se konsiderohet nga ona sindikatës, po shish përshat dhe panelivit që të jenë shumë disponun, kjo është problem nacional. Une po i përgjerohem edhe po i lutëm, që një herët unë të mendoj me vendet ftoftë, si që ta dhe edhe Saranda, tjerë shikojnë ato vendime, mos ta degradojnë, sepse nuk kam e namet diska qëtën. Nëse kjo ndodhë, e patët pytjën poras, mujtë duhet më qëllet dhe spitore tjera, së mundës me mund drejtën tja ti. Edhe një për një informat, përsa për lidhë me këto. Nga unë kanë kërku të takon edhe antartë e konsorciumit, bordit nëllë, nga se është përmen emë një Amerikë. Unë një i gasër të takon me ta, që shpegoj këtë problematikë. A janë Amerikanë, prop, a është syrë Amerikanë, a jo. Mas ta këshpërdojnë këtë emën, mas ti këshpërdojnë të njësë. Mje po në konsideraj, që në intereset shumë të ujta edhe të nguta, disojnë politika i tonë, që tash edhe me porën publike shërojnë edhe printe vetë në për këto spitale, edhe thmite vetë, edhe duanin haptas në për Facebooka, se që kryeministri e boni njone në praqen atje, kjo kryeministri e boni njone në atje, tu e degradu skeqmërisht dignitetin e mantelborve, pjesës e cilës janë vetë. Deputetin, dëgjuam,
Për vetëm një problem, për një çështje caktuar më ndëgjuam, sa ju si komision parlamentarin duke bërë, dhe çka është duke bërë ky ministër tash, që ka ardhur në këtë moment. Duke i ditë sa problemi është grumbulluar, plus është krijuar edhe një problem tjetër, desh gati ishte duke u shfuqizuar një udhëzim administrativ, po me presion të këtyre dhe tjuajin, është rikthim brapa, për shkak se u pa që protestat mund të kenë dikim që se cili tash po ka frikë. Unë i përgëzoj sindikatat për këto veprimet shpejta dhe efikase që i kanë marrë, pra ashtu edhe gazetarë që i kanë mobilizuar opinionin për ata se çka po ndodh, dhe më vjen mirë që ju kanë drejtuar instancave të larta të shtetit, të fillu pe kryeministrit, ministrit, kryetarës së shtetit dhe komisionit parlamentar. Po, unë prapë, po më vjen keq që duhet me thonë, po jam shumë skeptike, sepse para prakisht, sindikalistët e përmendin se në këtë qështje, po përmendin emrat të mdhaj, që janë krerë të qeverisë, ish kryeministri Hashim Thaçi, kryeministri aktuali Isa Mustafa, në bashkëpunim edhe me kryeministrat e Shqipërisë që po bojnë presion që të lejohet edhe që të mos bëhet zhurmë rreth kësaj çështje. Unë po kam frikë se asgjë do të bëhet. Ne si komision se kemi marrë, meqense javën që vjen do të kemi mbledhje të komisionit, besoj që do të vjen ajo shkrimi. A keni biseduar ndonjëherë me ministrin për këtë çështje? E kemi pasur në komision, po në periudhën kur ishte në komision nuk ka qenë aktuale kjo çështje. Dhe më thonë, po tash do të mundohem qoftë për mes pytjeve parlamentar apo pikave të rendit të ditës të kërkojmë së qarim, po mundem ne si komision kemë drejt edhe me thirë në komision ministrë që të përgjigjet bashkë për temën e caktuar, por fatkecisht, deputetet që janë prezent në komisionin parlamentar, shumica janë nga pozita dhe ne si opozit që jemi minoritet, jemi tre deputet që jemi të opozites, ndërsa opozita i ka dikun ngjash deputet gjithmonë në vendimet në ambivotojnë, sepse asë deputet antarët komisionet të lidhës demokratike, po asë partiz demokratike nuk do votojnë kondër vendimeve që i kanë sjell krerët e tyre politikë. Mu po më vjen keq se jo veç në shëndëtësi, po kjo qeveri dhe krajet e lartë politikë, kryeministra, zavendës kryeministra e kanë kapë shtetin dhe vërtet po do me gulfat. Gjemal dhe Blerim, është edhe kërkesa tjetër, implementimi kontratës kolektive. Qka ka në këtë kontratë? Qka duhet të implementohet shumë shkurtimisht? Blerim, mos e Gjemal, cilë të në? Po, masi, ne ju edhe një keni poshtë një kontrolat para prakrisht dhe është hëllë endhe në fuqi, sepse është me të vërtetën Kosovë shumë letë në nëshkruen aktet ligjore, pas një nuk respektohet. Dhe ne keni poshtë gjithmonë konsideruat, hajtë, mështë bujnë të razina, hajtë, hajtë, sot, nesër dhe kemë dypë që tash kjo kontrolat, masi ju fuqë kontrolat e përgjeshme kolektive, të fuqizot apo të rinovohet kontrolat. I keni mojtë një dy mbledje, të hanë në shmledje e radhës, mirë por nuk pushoj një seriozitet. Kanë thonë 0.5% storit të paguat, pagat kanë dojnë, nuk kemi kur gjo, arsytimet të tyre jënë teknike, dhe mund të ashtë i këmë bërë një pyti ditë edhe një mision tjetë, po që është keni mujtë ashtë asimi desat 0.3, veç 0.2 kanë pasë mishtu, dhe më dhënë data bazë e kështonë, por si që tha t'i kushtu, si se mojtë të manë, kjo që avej që duke të është e mbyllu në veti, dhe të ku mbyllu veti, kërëm probleme vetë vetët. Ne kemë thonë qëtë kontratë dhe të fillojmë negociotet për rritjen e pagave. Por pikrisht, këj problemi por tash i ka sjen, problemet qërat të cilat sindikata edhe në fërvërtet janë kërkesa nga baza. Unë kam frikë se nuk do të realizohet. Nuk do të realizohet, sepse këta qeveritor, këta pushtetor, në emën të kursimeve, në emën të projekteve dhe që i pomë, projektin ekonomik, unë nuk më bërë nëjë projekt për zhvillim social, dhe so për opinionin të uaj, neve të hanën si sindikalisë, në si kryetori federatës, do të raportoj me një trejës këtu, në lidhje me situatën, në mes të partnerëve social. A do t'i kjo kontrat, a do t'i bindë një qeveritarët të plëtsohet? Kjo është pytja, nëse po, nëse jo, qka do të bërë një si sindikalisë? Po, kërë kënë kime bindë, këta qeveritarë që për ditë shkaktojnë skandale, të fillu në arsim, në drejtësi, shëndetësi, skandale i djeshëm, që për mendimin tim nuk është e rastishëm. Bleron Stavileshe kënë kalzu sa thmime i bo. Unë mendoj që janë qendra ku
porositen skandalit të tila që të rrisit vëmendja, sepse kësoj qeverie i ka ndollë ma shumë se 100.000 njerëz jashtë Kosovë. Ne edhe shtë plëtëshe këtu në lidhje me deklaratën e skandalosë. Ju jeni përgjecë për kontrolë. Po jemi përgjecë për kryshna për protestët e në gajbojmë. Kontrolët e kolektive nuk ka veti veç të mirat financiore. Po ta morim ligjin e Leonis. Do thotë këta zhët një të ka posë që moti, që tash ju deputetën plëtëshoni, që e keni plëtëshin ndryshime në ligjit punës, na dikur e kemë lidhë 7.000 nënshkrime për vetë për Leonin, na këni një mu shumë ju grotë atëherë, dhe dhe një minister, për mu totalisht i papërgjeshëm, nuk përdu me krasu me dikon qëtër minister, që kom një keshë, por është i të njojtë që e vëri me këto skandojnë, me këtë deklarat, që dhe gjëmë, unë jam gjinekologë, dhe ju një gjinekologë. Klinika gjinekologjikë obstetrike, MEF, për ju të rritë që jënë, ka qenë gjithmonë në thumë të diktaturave Serboslave. I kanë gjujtë bastionet irredentiste, nacionaliste, pse për lindë një thmi. Tash me orë dita, një ministrë që sëj qeverije, nga një parti, pjesës e cilës kanë qenë ushtorët e ushtritë qëlimtore të Kosovës, dhe me dojme në kazu neve së thmimi bo, une nuk di a ka mo këtu kush moral në këtë vend. Nuk mundet aj me në karzu. Nuk mundet aj me në qenu një drejt të cilën në ka dhonë Zoti. Ne pasunin matë modhe kemi njën. Nuk kemi fajnë në që ka fshri Serbin që e qujnë ata Bela Kuga, apo Evropa që është u plok, ta shë plokëm edhe në me zëra, që mu imu plok në me zëra dhe zëra mu plok. Ligje të glizje për Leoni, cili kemi pëseduar dhe thoni se ende do të zvogluin këtë. Po, synohet me qenë se ligjen se kemi marë, po edhe une endoj shqetsimin për deklaratën e një ministri shqiptar, pra ato për një diçka që ka është e shenjë për shqiptaret, dhe më thonë lindja fëmijëve, shtimin popullatës. Kosova gjithmonë vetë me element që e ka pasë për më mburë, ka qenë se ka një rini, e ka një rini edhe o shteti që është me populatë të re me nivel ma të rritur se sa në vendet e tjera të rajonit edhe me gjërë. Deklaratat e tilat ministrit jënë tjepër skandaluse, mu s'pon vjen keq me i barazu, po është ma keq se sa deklaratat e Jablanovicit i cili ka fynë në nëtë shqiptore. Për mu, nëse këj minister ka etikë apo moral, kjo dosh me kërku vetë, me shkarku vetë vetën, ose me e shkarku kërë ministri. Në këtë periudhë, kur 100.000 njerëz të dëshpruar për kësaj qeverisjet keqe, e kanë shu vendin, duke ashtuar numërën e madhë të qytetarëve të cilët detyrohen të fshinë në shtetësin e Kosovës për shka kësaj qeveria, dhe para prakë, dhe kjo se një qeveri është prakë, nuk kanë punu me vendet e besë në mënyrë që qytetarëve Kosovat ju lejohet dy shtetësia, është një numër i madhe qytetarëve të cilët detyrohen të afshinë në shtetësin, dikon ka arrit 50.000, 60.000, s'kom shifra, po dhe të presë përgjigje për ministrit në saatën e rodhës. Ju po të një me thonë që tentimi është të zvogluhemi? Po të zvogluhemi në mënyrë që të zbusim këto probleme sociale. Dhe tash e treta, një ngrimi, dyshtetësia. Ju janë një politikan, jo, dhe ju janë keshë me thonë. Thuni që për të mjë rritë numërin e minoritetit qërë këtu të proporcion me... Tash, kërkesa një ministri që mu zvogluhe numëri e foshnjëve të lindura, për me është skandaloze. Kjo që vëri prej ditës parë edhe në vazhdim tash me 21 marës do të bëjë 3 mujë që vërisje, po përplaset me skandalet e një pasnishme të cilat e kanë bo këtë popullat jetë e pashpres për një jetë mirë dhe dignitet. Saranda... Dhe Gjemajl, cila është gjendja në QKUK se përket menazmenti? Sa është duke bërë këj menazment dhe disi nuk e kemi pa shumë në media drejtorin e tash të quajtur së QKUK-ës, si po e quni me tren? Në këto tren dhe më falë, se po e marë unë fjallën, në aspektin e përgjësuar duat flasë, në këto tren dhe në cilat po jetë qeveria jonë, në këto tren dhe ku është instaluo dhe po instaluo dita ditës një diktaturë lojt vetë, nuk pres aspej asoj ullëhesije të QKUK-ës të e zjo matë madhe, sëpse shoqënia jonë në të gjitha halkat është në probleme. Ministri i drejtësis del edhe flet për fenomene abuzive në drejtësi e vetë është gati një decenjë në kryetësaj. Shkelin ligjet para hunve, parlamentarve dhe ligjvëndësve dhe
bëhet transformimi, si që është në rastin konkret I prorave, unë nuk që ditëm më që është ka ndodhë kësa shëqnije. Unë e kësha thirë publikisht edhe bëhen tja u miraton azilin këty në njërëzve tonë. Sarond? Në fakt, gjendja në që ku ka, mendoj që nuk është keqe mirë. Këj menajment, sa ka muj me prej të kaluar? Nuk mendoj që ka përmirësu, ta shumë si gazetare që e këmë përcjellë edhe kohen kur ka udhëheqë zotin Jazikashi dhe zotin Curgjocaj, nuk është që shonë ai dallim. Në fakt, unë e kam thonë dhe po mendoj për mes teksteve, na kemi shkru se zotin Curgjocaj, më falni, po bën non-stop qarkore për klinika, po i përsërit ligjet. Dhe punëtorët shëndetësor duhet I kenë parasysh ligjet dhe duhet I dinë ligjet. Nuk është detyrë e Zotit Gjocaj që të përsërit ligje. Zotit Gjocaj përveç asaj është bajegi shumë jo transparent, po plasë për media, une nuk e di që ai ka pranun do njëherë për balja ashtu. Me gjitha të është, janë disa përmisime, nuk mund të hedhin poshtë në disa klinika, por që mendoj që nuk janë merite Zotit Gjocaj, po vete drejtorit të klinika u shambull e marim Klinika e kardiologjisë ka fillu infarktet akute, deri me tash nuk ka pas. Edhe pse jo në masën e dur, sa duhet është me ndrim, me gjithat kam filluar. Me gjithat gjendja në klinika tjera është jalë zakonisht e keqe. Kemi ne patëm raport për klinikën e ortopedisë, nuk ka kushtet mjaftushme, që nuk është faji mjekve, po me gjithat nuk bët... Edhe aty fitojnë të nderet fëmija komandantve? Po. Po, ashtu. Po, e di e kam informat. Me gjithat nuk është gjithka nga kushtet. Punëtorët shëndetësor duhet ta kemë parasysh, tash janë këto sindikata, ne kemi pasur 10 artikuj. Me gjithat punëtorët shëndetësor në QKUK pacientët neglizhohen. Ne kemi pasur shumë raste të cilat I kemi trajtu. Nuk ka komision I cili kam I mbikëqyr punën e mjekve. Një ankes nëse den komision etiko-profesional ose në komisione disciplinore, ajo kur unë nuk e din do njëherë që ka e vërejtje dikush për një punëtor të shëndetësor. Një punëtor të shëndetësor. Kjo është kaptim vete. Po, deshta edhe diska. Unë para disa javesh, një punëtore shëndetësore e QKUK-s, flitej që I ka vjedh shumë barna, ashtu të themi albumina në QKUK-ë. Dhe që farë ka bom menajmenti, përveç që e ka qitë në komision disciplinor, të atësej ku më është të rëndësishme që Shqipra për një muaj, sile I rrëth 4.000 eurë, ndërsa jo ishte diku rrëth 2 vite që punon të natë pozitë, krye infermjere, që me një logaritje nëse për një muaj ata kanë evidentu që ka vjedh albumina 4.000 eurë, për 2 vite I vjen dikun rrëth 100.000 eurë. Po që ku ukeja, menajmenti që ku ukes, ka vendosë që me marë drejtësi në dorë, edhe mas me lajmru organet e drejtësis, po me vendosë në komision disiplinore dhe me jep një vërejtje. Ti të shëronë të mirë me vendosë, këtu edhe me vetë vetën pak më shëru edhe me ne. Po. A jene ka folin për keshë menajim në këtu, apo jene ka folin për mos punë të mjekëve? Për të dyat, ka edhe keshë menajim edhe mos punë të mjekëve. Keshë menajim në këtu 100 herë edhe imi konë zoni ma kritike mosë, edhe në emision ku duhet me folë me emë. Jo, ka thonë njoni, ka thonë filoni. Në dëgjëmi, e keni posë artikullin e fundit, që I përket shkumjës e kruzionë dhe sëmë. Dhe unë për duhet më ndërlitë, mjekët punojnë. Unë nuk di ka pimer një prosë statistikë, kur përthojmë na që jënë bo 14.000 operacione, jënë bo 4 milion shërbime, jënë bo 30.000 lindje. Zotë Fylla, që ku ka janë shërbim tërcjarë, kushtimish, nuk jam përmen brojtë dhe zdu me indresi. Unë në dëshërë që indresia më shku dhe në fund të asaj pune, ata që kanë shku, por para kësaj duhet mi të posë kjo të popullota. Në ligjin bishë dëci, ne një 78, e obligon mjekun të mbletë kredi nga kongreset, seminaret, trajnimet asaj. Mjeku, me një aline tjetër, shkrum kështu, është të ndhënë që I obligushëm të ja kryoj kushtet në kërtash, ose duhet mi aprunoj trajner për qashmin, e me nguna, ose duhet një mundësu me shku, për me mbledh pika kreditusë edhe më eduku. Asë jone si ka bërë shteti, dhe që ka ndohë? Kompanit, që nuk jam të akord fuare me to, në mënyrë më të vrashtë të moshëm ka një nëpër, e kanë ju shtë njërës, në dëzhëmë. Kjo nuk në lidhe me punën në QKUK,
Në që këtë punohet, nuk thëmë që s'ka korupcion, po shkoha fundit të dilen me emre, nuk mund është po, kretë më të barë thash mi degradun këtë qënë. Zotë i nëse mi e ku e ka obligim, ta themi shu të mishë që më mbledh pik, ashtu, nuk e ka obligim nëse kur të kthehet prej Turqie, a i me shkru, në vend se me shkru ibuprofen, me shkru pet defend altu pare. Qëllë, ku e problemi? Është problemi se ligje e ndalon, ligje për shëndetësi. Ligje, pëse se kam pru recetat, alo? A dini në shkandoni për receta? Se jo, na i tregani, jo i një kryeta. Ka qenë në kodë diku që nuk këtu mu i promenë, njëherë i ndojnë trekt, e dini sojnë paguat të receta. Me gjitha të ligje aktual, ligje aktual, ju po kërkoni vërë nisë batu ligje. Kanë thonë shkuni me në gjendje, këfaj, o ka përmën e këtë katastrofë. Në KPM nuk i bona të gjithësru si duhet, dhe tash ti si mje ke i detyruar me zgjedhje bore për më të bo mirë. A besën ju në ginekologi, në amin time... Po krijon një monopol, një barë. Nuk krijon për monopol. Jo, krijon. Po ty shtete ka të bënë këto, së ka bënë mjeku. Sepse nuk mundet mjeku, hatin listë esenciale. Hini listës esenciale, ish listës. Po ty aty nuk ki... As 30%. As 30% nuk ta mbulën. Dika duhet mi shëru njerës, me shka mi shëru njerës. Si pas informatave nga policia e krimeve ekonomike që i kam janë shumë pediatra. Preparatet pediatris, unë nuk po besoj që preparatet e pediatris nuk ka zëvendësime, nuk ka... Ka emra kimik, ligji e përcakton qartë, po, generik. Ligje e përcakton qartë që barit shkruhet në emën generik, jo në emën fabriku. Po, e kam përqindjen. Po, e përcakton ligje, po ajo du me gjithu me një letë, me një recetë, që në shkon edhe kontroluat dikun. Këto nuk ta ka bo shteti, edhe ire po thamë. Unë jam kundër këtëve aferave, edhe bërshan që më shkutoj që s'kim pas joshje. Edhe unë këm pas përshanisht. Ha, dhe se përshkojmë në të adhijes, për mje po, si fenomen, mas mëranti du të më këshur këta doktore. Këshur e fenomenin netë, ku e ki ta përbuna ligjin, unë e këm lypë që 3 dit nga Zoti Fajkoti, sa pora e kini edhon për edukim të vazhdushëm vitin e kanuni dhe kuj. Nuk kam përgjegje. Pse, të keni dyshim në këtë? Po jo, po do mi ditu në thash. Në që se këta mje ku kanë shku kënej. Qka ka ndodhë... Fal, e kam edhe një... Qka ka ndodhë me specializime? Keni shkruar edhe ju, keni fol për këtë qështje. Ishte në për media që ka pas dalaverën për specializime. Êshtë pagu më shumë, apo së është pagu? Jo, qështja ka qenë se një pjesë të specializantëve, në fakt, nuk jënë pagu dhe... Pas një kohë dhe presionit të specializantëve, ministri atërshëm, ish ministri, i ka fut në listë pagave. Pa, ka qenë, nuk ka qenë ish pagave. Jo, jo. Ska qenë ish pagave. E ka gjenë një formë të pagesë. A ka qenë e lishma, duhet të pagume. Ata, formën që e ka gjenë, ministri nuk e di, po me gjithat ata jënë pagu. Dhe tash, në mjetën e komisionit, që kemi pas... Nuk duhet me vojtë për e zhe këtu, jo se kom qenë pjesë e procesit. Aty kanë qenë 299 specializante. Edhe ato parë kanë qenë performances. Edhe për ndërlidhi me njëherë sa përskejnë publikut. Kuar pytje, neve në kam thirë si sindikot. Une nuk përdu të ashtu, në botë mirë ministrin atë keshë. Qka bojmë, qysh mujmë jo? Për mes performances. Qka, na kina përndu si sindikot, që mështi dojmë porët në të mirë përshodhe, letë pagu këta mirë që mështë na ikin. Jo, une me gjithat, formën që e ka gjithë ministrë me i pagu, une kom përgëzue, se u konë mirë, se në këto kushtet të sotit, na... Ma mjë minore në të këtu si zonë na ikdi ka qëtë. Për post tjera, për problemin e migrimit, na e kemi dhe një numër të madhë të punëtorve shëndësor që e kanë shu Kosovën. Edhe tash... Po, dhe tash na do t'a paguim shtrej se ndoshta pas 90 vjeqe edhe na do t'barazohem me shtetet e Evropës ku nuk do t'kemi kuadër shëndetësorët mjaftushëm për trajtimin e populatës tonë. Me gjithat nuk kemi në disa specializime kuadër të mjaftushëm. Janë klinika milionëshet, klinika milionëshet të cilat nëse ku u kërëri në dyllur për planifikimit. Ministria Shëndetësisë është fajtorë për këtë. Planifikimi specializimeve nuk është bërë si duhet. Na kemi ngritë këtë qështje. Për shembull, spitali rajonali 5, ajo dosh me bo planifikimin e kuadrave deficitore një që të mbulohet. Po kjo nuk është bo. O dosh qendrat e kësot mjekësis familjore, o dosh me bo planifikimin sa mjek familjore, ose cilin loj e specialistit i duhet. Po këto o bo, ndarja specializimeve o bo në nivel të përgjithshëm, dhe o bo që shkanë pas kërkesa. Dhe për shembull, për derisa kemi pas lami deficitore, kemi pas lami që kemi pas mbi prodhim të një numër të specialistëve që si pasë në mjësit të në kirurgjin abdominale me 10 mjek ku vetë kirurgu më thëtë jemë shumë. E dhe në biologia. Në përshamë dhe më ka thënë një kolegë, një shumë. Vështë kjo temë është në veti. Jo në 30 specializime, vështë një resë për të marrën për Mitrovic, spitalin Mitrovicis. Dhe unë kështë dosh me ullim këtu, a janë që ta me të vërtet që atjejt edhe ka njëtë farë kontrate.
Jo, po më kam dëgjuar që prej Prishtinë shkojnë dhe i marrin me qindra euro. Çashtu është, shumë e vërtetë. Njerëz nga edhe ne kemi kërku, pse më shtibojmë edhe një infrastrukturë, në fund pse shpi afroni edhe një vend banim aty me mjekëve dhe e mushin spitalin. Po përderisa. Po dikush nuk mendon. Përderisa Severiut i ka 14000 banorë sa i ka, kjo pjesë imponon 200000 edhe nuk kemi mjek. Çe çfarë strategji kemi na këtu? Nuk kemi strategji. E para, edhe të dëlim edhe mësorandën, edhe me ju deputete. Peja, Gjakova, e di sot, rrezikojnë me met pa shumë, brenda 2-3 vjetëve, pa shumë kuadra. Po vetëm është problemi. Sepse mosha mesatore në Kosovë e punëtorëve të shëndetësisë ka rrit 51.2 vjeçë. Ju kisha lut, ta kemi kjorta. Këtë po dojmë shoqë. Jo, këtë lutje, këtë lutje do të bëni ministrit, po fatkeqësia që jemi me, do të shkojmë në ndihmë. Po, vetëm ne. Saron dëshironi të kyçeni sepse kemi edhe 15 minuta. Po, dëshiroj të kyçem, unë do të hala çukukë ka shumë probleme. Për shembull, ka probleme në specializimeve. Klinika e kardiokirurgjisë ka funksionuar, nuk ka funksionuar në fakt kur që shduhet. Kur ka funksionuar, ka funksionuar me kuadrot e cilat në fakt kanë ardhur 2 javë, 3 javë, me gjithat nuk ka qenë asnjëherë funksionale. Por probleme tje, pacienti nuk ka kujt i ankohet në QPUK-ë. Dhe më thonë është problem menagerial? Problem menagerial. Ankesat e pacientëve ka pas print të një pacienti i cili më ka kontaktu disa herë dhe kam qenë ashtu në pozitë vështirë ka shiti, për shkak që thotë, unë i kam dërgu 3 ankesa, për kur kush si ka qyrë ankesat e mija. Ashtë opinioni së rënda. Ankesat Ministrit Shëndëtësis, ne kemi pas para disa ditëve tek, ashtë ankesat Ministrit Shëndëtësis nuk i me parasysh asë kushtë. Së rënda, unë e kom punu një inspektorat Shëndëtësis. Nuk e di. E, këtu në allo. Zoja Saronda. Saronda, ne kom punu në... Falë, zoja deputete, se du mundër lirë. Me legjë është formuar dhe mjekve. Oda e mjekëve... Ku është oda e mjekëve, Gjemal? Ku është oda? Në letër. E po... Oda e mjekëve... Oda e mjekëve... Si pas ligjit... Tem vete. Si pas ligjit, oda e mjekëve e ka edhe inspektoratin... është gjykat. Është gjykat, është gjykat. Po, oda e mjekëve. E ka të parashikuar edhe këshillin prokurorë. Pse s'po formohet? E ka edhe gjyqin e nderit. Pse s'po formohet? Ka edhe bordin etik. Dhe kjo se s'po funksionalizohet, Gjemal. Kam gjenur vetëm në letrë, sepse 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 kohë duhet edhe licenësën mi dhonë. Se në kry kuvendet, hajdo. Se në kry kuvendet, jo, në kry kuvendet. A në kry kuvendet, u kry qëtash, pas në kry kuvendet. O problemi të licenësat, sepse kam qenë kompetence e odave me jo licenësat. E ministria, po dhe me neglizhua. Ministria ta shtikryn që të punë dhe shpitalit dhe privatet, t'i është ndër licenësa, ma zinim, është një punë që. Në pak dashë më gudje dhe në pak me zotin Sylla, me tha ma here që dojtë më pol me emna në që kukukë, jo me përgjithsoj, dhe më papajtona, se në janë nuk mund dhe më pol për fenomene, më thonë që gjithë që kukukë e në ashtu, me gjithat ka një pjesë mjekve të cilat e kësë përdorin shumë punën e tyne. Ne kemi raportu para disa muajve për disa mjekt, kardiologjisë invazive të cilët thonin, u shpreshin me shkrim që jam pushim mjekësor. Me të njëjtin mjek kemi mujtë më bërë termine në klinikat e tyre private, kur nuk ka marrë askush asgjënda i tyre. Janë dy mjek të cilët më muaj kanë dajtë në pushim mjekësor, kanë punu në klinika private, ndërsa e kanë reziku, ta themi shkutimisht, nuk e kanë reziku, po mungesa e tyre e ka kompliku punën në atë klinikë. Pasaj janë probleme tjera inspektorati shëndetësor. Janë 5 vetë, unë e kuptoj që 5 vetë janë mira institucione, private edhe shtetërore. Apo e kryu inspektorati punën si duhet? Jo, nuk pe kryu, nëse i vjen nëse gjithë dhe të punën, nuk i vjen që njëherë... Ministrit si ju hapë qështja, unë dalen të gjitha jetimet. Si unë zu ministri në klinikën e vetë private, se ishte një farë ofanzive nga inspektorate i Ministrisë Shëndetësisë në për private, minë herë ndalë. A thu mos ka se më përësi, mu për këto qështje që po flasim sot një. Një alirë kokën ministrë. Kisha... Ministri o doshtë të jetë ashtë i kujdeshëm. Edhe më nëshkru, edhe më nëshkru, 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 më Gjim, isha lidh me këto me ankesa, ka vende ku se cilë institucion shëndetësor e ka obligative me pas një kutit të ankesa ku qytetarët mundën direkt me adresu aty. Edhe se cilë institucion duhet me pas, është obligative me pas një komision disiplinuar i cili do të shqyrton ato ankesa. Me gjithat, inspektorati shëndetësor, me qenë se unë e komponu aty,
është një institucion i veçantë që mundet secili qytetar i Kosovës ku mendohet që ju kanë shkel drejtat e tij, ti drejtohet inspektoratit dhe inspektorati detyrimisht është i detyruar të merret me rastin për kas. Meqenëse vetë inspektorati shëndetësor duhet të dalë me inspektu ndonjë klinikë private. Na nuk po vjen keq se s'po flasim ndoshta s'po kemi kohë edhe për cilësinë e klinikave private shërbimeve. Cila është cilësia, Saron? Prej temave që kanë pas nuk dallën shumë nga ÇKUK-ja, përveç aparaturave luksoze që i ka, themi më shtrejta. Njëjtë person. Jo, unë sërën dhe në përgëzajnë këtë punë edhe, po du me të bashkanëgjit aty dhe dy kardiologë që kona, po shko kardiologi. Po, ja, për me qenë ma transparent. Unë edhe Ministri Shëndetësis aktual, edhe këtë kretoj të bordin, drejtoj Zotit Qërgjosaj, edhe ishë Ministri, ku ma afrogë në këtë alternativë si mi kontrolu. Hajde të donim bashkë, sindikota, se sindikota e mbron punëtor, apo? Edhe me se na gjojmë rastet tila, nuk ka ma asë gjukota, sepse as inspektorat i punës, suni këthe, nuk kam pranu. Shumë shkurt, sepse kam përgjimin dhe deputetën. Vetëm një qeshit fundit, do është mundërlidh këto edhe për hapjen sigurimet shëndetësore. Sigurimet shëndetësore me trendin, qështë është të punu që ku këja, në faktu në një bised me ministrin, Zotin Rahmani, për punën e këtyre spitaleve private që po ofrohen afër ÇKUK-s, ai në një mënyrë më tha që rritet konkurenca. Nuk rritet konkurenca me kushtet që i ka ÇKUK-ja. Po, sepse është shumë problem, po. Përveç që i ka kushtet e këqija ÇKUK-ja është përpol, ka lëndë dhe në hetuesi që marrin provizione prej spitaleve private. Vetëm edhe spitalet private janë në hetime krejë, sepse kanë shkaktu skandal, bile i kanë ndrua dhe emna tash për të ikër... Ata zguzojnë. Pikrish puna e provizioneve. Pikrish puna e provizioneve, nëse një mjek paguhet nga një spital privat për mi dërgu pacienta, atër sigurimi shëndetësor dhe të shkajnë spitalet private, jo në ÇKUK. Po që kjo është e në pse po lepsojnë. Skandur, Gjemajl, pytje ruaj edhe për skandur për spitalet private, ÇKUK ja. Apo kontrolohet që ÇKUK-ja nga menajmenti ashtu si duhet, apo menajgjohet si duhet? Kujtistari, të gjitha, qka është duke bërë menajmenti? ÇKUK-ja realisht është gjigant. Dhe si gjigant që është me gjitha këto probleme, me gjitha këto hale, është vështirë e kontrolushme në këto kushte dhe në këto politika shëndetësore që implementohen të fillu për Ministrisë Shëndetësisë edhe në rëmë në për instancët menageriali të kushtë. Qka është duke bërë kështë bërë me gjithë drejtore? Bërë e aktual është në qarë këtë mbyllur, sepse kryetari i bërdit, doktor Jusuf Dedushaj, profesor Jusuf Dedushaj, ka dhonë ndërheqje, me ku? A ka në arsye, apo vetëm... Arsye është blokada që është bërë edhe në kohën e pranimit gjithësht intervestimit dhe përzgjedhës të drejtarve. Se me ndoni drejtarët prap janë zgjedhë njërë? Absolutisht kam pas preferencat nga politika, zgjedhë këto bënë ato. Në fakt, dashtam u lidhë këtu, drejtori financiar, une kam vendimin e inspektoratit punës i cili është anullu konkurs se pa i vazhdo në shkum punë dhe bordi nuk merë kur gjanë. Ashtë më nisafer kalenderi. Ai është inspektorati i punës se ka si të bazume një ankej se ka cilësu edhe e ka anullu konkursin. Ndërsa ai vazhdojnë më punu përshka në më tonë problemi i sjedhjeve drejtarve nuk ka përfundu ende. Këtu të gjithë të fillu prej politikave të nalta dherim politikat më të ullta gjithësisht nivele menageriale edhe politike edhe institucionalit, institucionive shëndetësore janë të përzgjedhurit të politikave. Do një të thëni që politika realisht është qeveria e vëdhëheq e ju kjo bërdë? E ka kop për kokë e shëndetësin që 15 vjetë e ka shfrytzu e ka mjel, kanë fjeru parat e ndara për shëndetësin, parat e paguarën dhe taksa pagusit, nuk kanë mërinë destinim 100% as 20% dhe detyrimisht që është fështirë me vurën në qëfë se nuk punohet drejt, në qëfë se nuk nalën dukurit abuzive në shëndetësi cilat vinë direkt nga nivellet e lartë të menageriale. Deputete, për fund, pasi biseduam për shumë gjëra, për uzurpim prone, për vendimet që janë të diskutushme, për kontratën kolektive, për rritin e pak, për problemet që i kam punëtor shëndetësor, pacientet në këtë.
Mendoni se ky ministër nuk do të ketë mundësi të bëjë asgjë sikurse të gjithë ministrat deri më tash, që kanë thënë reforma, ne i dim i bëm disa vjet duke na premtuar këtë ministrat më ran. Ministri i kaluar bile patë probleme edhe me ligjin. S'po kthehemi se duke ditë që të gjithë dalin me atë listë. Është problemi. Deputete e dim që këtë ministria e shëndetësisë ka qenë arrestuar. Po, ne me funë edhe mandatën e kaluar si deputete, ndoshta kom qenë zëri maja kritik për shëndetësin, gjithmonë të ngritë çështjet që kanë qenë, edhe çështja abuzive, edhe keqpërdorimi detyrave, edhe keqpërdorimi parasë publike, edhe se cilën dukuri. Unë, kur është emru kë minister, për gjithë opinionin ka qenë një emën i pa njohën, më thonë, s'ka qenë i njohën skenën asë shëndetsis, po asë skenën... Po në ashtë më mirë të pritet... Dhe me të thonë drejten, unë jëmë befasu me guximin e ministrit, me marë një sektor të tilë, ka shtë për folër dhe me gjithë këto probleme. Ndoshta një digaster të tilë me shumë probleme, kështë qenë mirë me marë dikush që i një shumë mirë problemet e shëndetsis, që një këtë digaster, që një probleme, që një politika, që një këto, po me gjithat a i guximi ti në ka befasu. Unë nuk pres shumë nga këtë minister, sepse qështë në fillim, vetë hezitimi balafacimit me probleme, si balafacimi sot, me gjithë këto fakte dhe me këto qka për i diskutojmë këtë të rjezë të rëmbullaket, pasaj hezitimi e pjesmarës në Komisionin Parlamentar për Shëndetësit, në mbikëshin e financave publike për një raport të auditimit, që nuk i ka takuar ati. Që nuk i takuar ati që a i thjesht ka mujtë me orë dhe me qëndru më thonë, onë do të përpjekna që këto rekomandime nga raport i auditimit që janë bërë, nuk jo në periudhës kur kë ka menagjë më shëndetësin, po onë do të përpjekin që kur bohet për raporti tjetër e auditimit, gjitha këto rekomandime nuk do të lejoj që të përsëritëm, po pik për pik rekomandimin që i ka dhonë raporti ka mujtë me shiqu edhe mënyrë që mos më përsërit dhe më thonë, po balafacimi edhe për një pun që dikush tjetër e ka bo, mos guximi i balafacimi me një pun që dikush tjetër e ka pos, nuk mi jep shpresë që për shëndetësin po vinë ditë mira. Për kundrazi unë e po presë që shëndetësia prapë do tjetë sektori maj përfolun, sektori ma me shumë probleme. Dhe nuk do tjenë knaqër asë qytetarët dhe asë mantelbardët. Asë mantelbardët. Zëti Selmani, në rrasë që nuk implementuun gjithë këto, qëka? Së në kam me tjetërësën, veç me thonë Isa Mustafës, Hashim Thaqit, me ministrat e vetë, dhe të vinë dhe të përnojnë që këvë ka. Qëtërësën s'ka më jetë me thonë. Cila dhe tjenë hapat konkret? Hapat konkret këta kanë me qenë. Me alonë spitalin thatë. Dhe të ketë protesta? Absolutisht. Nuk do të ndaleni? Nuk në ndalemi. Prandaj e shfrytëzoj këtë emision të thrasë gjithë antarësinë sindikaliste në mbrojtjen e teritorit që këvë kësë, sepse konkurenca mrena e varfron shëndetësin e popullet dhe një kosisht kjo është edhe në të keqet popullet ton i cili është në nevoj dhe ka për me qenë nevoj për shërbimet tona. Dhe thëtë të mërkuren ju do të protestoni? Të mërkuren do të protestoj dhe përveç kësaj që i thras veç i thras sindikalistët e thras edhe popullet ton të në ndihmoj në mbrojtjen e këtyne interesat, se nuk është veç interesi i jonë... Ku do të protestani, me që ku kë para spitalet? Nuk është veç interesi i jonë, po është edhe interesi i këti popullet, se dikon rrath 60-70% të popullatës që i mërë shërbimet aty nuk paguajnë. Janë kategoritë fëmijët, moshat e vjetra, invalidët e luftës, veterantë, kategoritë sociale, që realisht i bjenë dhe në 70% nuk pa ngurë. Të mërkurën ora 11 para spitalit privat? Nuk isha me thonë para spitalit privat, po isha me thonë në oborën e QKUK-s, sëpse edhe aty ku është spitalit, ku është dërshtu, është pronë e QKUK-s. Zëtë vlerim, për gjithë të kërkesa që i bëtë, ju në nivel vendi, qëka në rase, si zakonisht, hasni në vesh të shurdhën nga qeveritarët? Cila dhe tjenë masat? Dhe janë i shporet tim korekt në opinionin që ne nuk e kemi
ndalu greve, ne kemi pezullu. Edhe në zhargonin sindikal, pezullimi, do më thonë, endhe është aktiv, këshili grevisht në nivel federatë. Dhe këshili grevisht, normalisht, do të mblidhet jave në ashme, duke po atë si do të shkojnë levizjet në QKK, disa qështje kanë të bojë direkt me federatën, një kjo prona është pronë, dhe nuk kom dëshirë të themë atë, mirë por njësë këta, soj përket kontrolës kolektive, sektoriale, i kam pas 30 dita fjetë, nuk reflektojnë. Nëse nuk fillohet, pëse di metë për rritje pagash, na kem qitin 25% që me ju rikujtu, sepse na kem njëpë edhe ma here, nëse këta, po thamë, kushtimisht, nuk i plëtsojnë kërkesat për ujtje në autonomisë teritoriale të QKK-së dhe institucioneve tjera publike në nivel vendit, nëse këta nuk e bojnë ligjin bi pagat, atëherë tjeni të bindun që i vendimet e federatës dhe këshillit drejtues dhe kryesis nuk kanë qenë të këndshme. Që i bjen? Që i bjen, shihemi në rrugë. Para qeverisë. Gjithsesi. Faleminderit, Saranda. Fakt... I folëm për shumë... Si duhet për shumë gjëra? Po, për shumë gjëra edhe kanë betë shumë gjëra pa tonë. Po, na i thonë, për kemi edhe një 6 minuta. Vetëm prej teksteve që kemi raportu, ka shumë probleme tjera të cilat na nuk falem. Sot, une kisha dasht mu lidh edhe njëherë në menagjmentin e QKK-s. Ne duhet, nuk jam pak 6 muaj, jam bëmë nëse nuk a bëjmë e menagjmentin e ri ma shumë se 6 muaj. Duhet shihen rezultatet, nuk ka për momentin rezultate. Vazhdon, unë po e marrë vetëm një shembul, janë disa aparatura në klinik të radiologjisë të cilat kur nuk funksionojnë. Kur asë njerë menageri kontratës, se unë këtu i kam edhe kontratat, nuk ka e bërejtje për kompaninë e cila kapitu në këtë ndërë. A, dhe në pëse? Pëse? Ashtë bo të ndërë. Dhe në të ndërë është specifiku kërkesa për një aparat. Për me apërshtatë atina që i ka konvenu të ndërusit, e ka kërku një pajisi ose kablon, i ka thonë e du kablon 1,20 m. Dhe pajisit tjera i ka pos kablot 1,30 m, ta zonë. 1,20 m e ka pos veç e ati të ndërit. Nuk i ka interesu qëmimi. Ashtë kapë për ku e kushtet të ndërit i ka numru kablon. Ju ka përshtat të ndiri ati që e ka marrë. Që i bjenë, Zemaj? Pajisje ka në QKK që nuk janë të kompletuara në zinxhirë, funksionon, ta zëmë, është koka e maqinës, është trupi edhe është bishti. është ble trupi, në kokë mungon diçka, të bishti mungon diçka edhe kjo është jo funksionale. Dhe këto janë derdhë. Me cindra mira euro, janë abuzu në format të tila. Për qëfar pajisje, zëtë Selmane, bët fjallë për këto? Pajisje radiologjike? Po dhe të pajisje radiologjike. Edhe pajisje radiologjike, po kisha dasht mulli dhe dhe të flow cytometri, nëse nuk ka bëjim me emërtim, qenë ka një aparatur shumë re e sofistikuar për diagnostifikim të hershëm të leukemisë. 2 vite, nuk e di ende, kam shku para 2-3 jave, nuk e di nëse e kam funksionalizuar, nëse e kam marrë për bazë teksin tonë, po 2 vite, ajo aparaturë është donacion, 2 vite nuk ka punuar për shkak një banaliteti që shë kanë qujtë edhe në QKK, për shkak që egzistan një njeri cili din më punu me atë aparaturë, me gjithatë kur kush nuk i ka ba ati ftesë, më shku me trajnu një motër medicinale, trajnimi gjatë një javë. E që 2 vite... E sa kushtën e analizë? 700 euro. Privat? Privat. Ko shumë drejt që apërthet, por aja është ka krucionit përmendet dhe përse që zunit dhe depotetet të këtë sindikotën 100.000 herë e ka lybë që të ndrojët në ligjin bi prokurimin. Nuk mundet ligjin bi prokurimin si tjetë, si për bujësi, si për ndërtimari dhe si për shëndetësi. Dhe këtu tash kemi atë problemin na, të vartëndera të famos që dolim. Apo bëhet luft për futje në listin esenciale për këtë luft, është luft e madhe tash... Ne nuk e kuptojmë fërt. Gjej këmë po si ishin mlerë pa farmacista dhe tu të bëjmë. Lufta për futjën e emrët. Na e morëm vështë funit. Në raportet në shtetishtës në fakt, një përqeshtjeve ka qenë edhe lista esenciale, ose banat vitale, banat esenciale, jo esenciale, dhe gjithë mund denë, përshemë në nakemi pas rase ku vetë Ministria Shëndetsis ka bli banat ma fatë s'ka dume, edhe vetë Ministria që ka qenë përgjithë e furnizimit të institucioneve me banat,
ka qenë një institucion e bërë me afat skadumë që ka qenë skandal i llojit vet. Dhe në pyetjen që kemi bërë lek me masën e shkatruar ato. Edhe në pyetjen që kemi bërë ministër çka ka ndodhur, vet tha institucionet po porositen. Po nëse kanë porosit X institucioni shëndetësor, për shembull, amoxiciclav, çka pse si ka dërguar me kohën e institucion pe kalomi ska dua foti. Edhe është çështja e zonja deputetit desha mundi të ka të ndërim. Keni secili nga 2 minuta jemi në përfundim. Desha mundi shumë shkurt ne kemi raportuar për një tender të Ministrisë së Shëndetësisë për një preparat i cili në treg kushton prej 7 deri në 9 euro dhe blihet nga Ministria e Shëndetësisë 32 euro. Ta është çfarë kontrolli ka të parës publike, është një shembull që e konkretizon shumë mirë. Unë përfund deshta më thonë që shpresoj që menaxhmenti që KUK-s ka me reflektuar dhe ka me kuptuar që nuk është duke i zgjidhur problemet janë vetëm duke u rritur. Menaxhim që është duke u bërë, as nuk janë të kënaqur të kënaqur pacientët hiç e hiç, po as mandet bardhët, kështu që... Ministri i Shëndetësisë, ministri... Ministri i Shëndetësisë... I cili deshi ta shfuqizoj vendimin... Po, jo, Ministri i Shëndetësisë ka shumë obligime. Besoj që do të ketë... do të sprovohet nga ligji për sigurime shëndetësore, që unë jam shumë skeptike që do të filloj këtë vit për shkak që as agjencioni nuk është gati... As agjencioni, as sistemi informativ. Keni betëm diçka të shtane për fund? Po, unë kisha dosht me shtu, duke falendëruar për emisionin, kam edhe një apel për Ministrin e Shëndetësisë publik, ju kisha lut që në emër të profesionalizmit ti, që është me vërtet një profesionalist shumë i mirë, që më kanë thënë, mos bëhet pjesë e lojnave politike dhe mos synë një histori për diçka të keqë. Një post shkon, një emën mbet. Për të keqë. Mundet me mbet për të keqë, po mundet me qenë edhe heroi kësaj pune, që një pikë e cila sot neve në kanë rëndu shumë, ministrë mos u bon pjesë e kësoj. Ndërsa popullotës, unë ku kërku falje shumë shpesh, edhe tash po kërkuaj të shpesh, falje, ne duhet me bëhet disa protesta, se kjo shëri nuk po merve shë ndryshe. Mirë po, neve dhëtë mundohen të përmejsohemi, nëse edhe shteti, edhe duhet gjithëse, nëse shteti. Por mos të harrojmë që punëtorët shëndetësorë janë lodhë, disa dhe shkanë ik jashtë, disa dhe planifikojnë ikin jashtë, edhe si që kom thonë në konferencë për shtypje, një specialist për memri, njerët i duhet dikund nga 300 euro. Këto 300 euro i pagunë ju, i pagun familja jome, i pagun tjetëri, dhe i mërë dikush shkollatë që e jashtë. Apë Gjermania, në Gjermania, në Gjermania, në Gjermania, në Gjermania, në Gjermania, e për gjithmonë, i ljusë dhe gazetorë të bojnë ullumtime së më shumë, bashkarisht i bojnë ato ullumtime, edhe të doni me emna që kë ka bo. Blerim Shyla i ka lypë 500 euro për operacion, urdhënëni, mërëni, Blerim Shyla. Jo mu morë që kreqën dhe sinja. Unë jam dakord edhe me ju që keni bo shkrimin, jam dakord që të ullumtuat dhe në fund të ajrë problemi me këto, por gjithësësi duni me apelu edhe të kërona sjetër që mos të lejojnë matrapast e farmacitikës ta... është pjesë e të esisë që së nata ka neve. Deputete, fund? Po, mu më vjen ke që kjo qeverin asë nuk ka transparentës, po asë logaritë dhe një. Momentin, për shembull, kur kanë qenë protestat në Kosovë, apel që u ka bo qytetarëve dhe njerëzve, hajde të debatojmë ku vend. Dhe mërë një me men, debatin ku vend mund është me bo në pika jashtë në ditës dhe për mes pytjeve parlamentare. Dhe beson një momentin kur vjen për pytje parlamentare, ku ministri balafaqohet direkt me problemin edhe me deputetin, nuk rinë solë. Ti duhesh me e bo pytjen sa për me thonë, me dëgju që e ki bo një pytje. Dhe tash, nëse ajo pytje, sot nuk është ministri, për cilët në seancën e rodhës, prapë nuk është aja shkon, edhe është e detyruar ministri me jep një përgjigje me shkrim, dhe ty të grëmbullohen pytje që ministrat asë nuk jepin përgjigje me gojë, asë nuk jepin. Këta të diqyrë duhet mu përgjigje, dhe nëse atëherë nuk e marim vesh gjuhën e demokracisë, ku një vini ma e lorë që është, ti duesh me gjithë, për zhjithën e gjithë këtyre problemeve, duesh me gjithë një rrugë. Dhe unë apeloj që ata të vinë ku vend, balafaqohen me problemet mërën, të mërën sërëzisht, është apel që se cili me e kry, ja kemi bërgj këti vendit, ja kemi bërgj këti shtetit, se për me bo këtë shtetë kështu, qështë e kemi bërgj bresht, shumë vetë kanë rënë në altarën e Liris, o dirë shumë gjakë për marën ditë sodit, dhe është mkat e këtyre qeveritarve që po shkelin bi gjakën e dëshmorve dhe po abuzojnë me shtetin, po abuzojnë me detyrat e tyre zyrtare, po abuzojnë me paramë publike
dhe janë përgjes ndaj shtetit dhe ndaj vendit. Faleminderit. Gjamal, keni diçka të shtoni për fjalë? Domethënë unë po jap vetë drejt prapë them se kam të drejtë, se po them është instaluar dhe po instalohet ditë ditës një diktaturë lloj të vet. Dhe jepni azilin aty në Qienik, BE-s. Hajde ti kthejmë në udhë marrë këta qeveritarë, nëse dojnë më kthyn, nëse jo. Ditë fështira në presen edhe ne edhe popullin tonë. Ne i kërkoj falje popullit që balafaqohet asoj pjesë që është në nevojë dhe balafaqohet me ne, sepse ne jemi vija e parë ku balafaqohet në ta me problemet në shëndetësi dhe kur ne ju themi kjo analizë nuk bëhet, këtë material nuk e kam, dil blema një shraf, dil blema një plak, ma sill një protezë, unë e bëj operacionin, automatikisht frustrimin e kemi edhe të ata, edhe të na. Prandaj duhet të them edhe zonjë Sarand, që fukarallaku është maskarallak. Faleminderit shumë. Shumë të nderuar, ka qështë e saj për këtë debatit të sëndëm për problemet në shëndetësi të cilat s'kanë të nalër. Asë një herë, dere me sëdë, këta ministra që kanë qenë 15 vjetë nuk kanë bërë asgjë për reformat në shëndetësi. Të shohim se çka do të ndodhë me tutje viteve në vazhdim. Faleminderit për momentin dhe natën e mirë.